Kemi kryuar shumë raste, por nuk patëm episodin e duhur për të shënuar. Duhet të kishim një tjetër qasje të ndeshjes. Këtë humbje do të analizojmë me shumë qetësi. Sa i përket renditjes, jemi të gjithë aty në klasifikim dhe deri në fund do të jenë 13 finale. Sassuolo kishte fituar më parë në San Siro ndaj Milanit dhe më pas ndaj Juves. Realisht jam shumë i nervozuar për mënyrën se si jemi sjellë në këtë ndeshje. Një ekip që kërkon të fitojë titullin nuk mund ta nisë kështu ndeshjen. Duhet të ishim të kujdesshëm. Në pjesën e dytë kemi provuar që të organizojmë diçka. Kemi rkuar shumë, por duhet të bëni më mirë. Tani do të analizojmë gjithçka me kujdes, pasi duam që të ecim përpara. Për Lautaron është një moment kështu. Ne jemi akoma sulmi më i mirë dhe do të rikthehemi që të shënojmë. Krijuam shumë, por nuk na mjaftoi. Mungesa e Brozovic apo e kujdo nuk duhet të na ndikojë. Duhet të jemi më të fortë pa ata që na mungojnë apo pa lojtarët e skualifikuar.